Borës i ka hipur Tangërliku, kurse Donaldi dhe Triksa. Ermali flet për Trekëndshin e famshëm, aktori i njohur Ermal Mamaçi ka folur ditën e sotme rreth zhurmës që u krijua nga komenti që bëri brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por gjithashtu nuk kalon pa komentuar as moderatore Bora Zemani. Gjatë një interviste, Ermali u shpreh se shumë njerëz ve ju duk sikur sulmoi Donaldin, por sipas tij, ajo ishte thjesht një batut. Ka pasur shumë fëmijë që kanë qenë të dashuruar me Donaldin dhe ju duk sikur e sulmova. Kjo është magjia e televizionit, është një hipotezë totale. Këta njerëz kanë qenë të hipnotizuar nga Big Brother. Ishte një batut kaq e thjesht që unë e kisha menduar se do të bëhe virale, do ta bëja më të fortë. Do të kisha marrë ndonjë bluzë të Borës dhe do t'i thoja I love you Bora. Kjo do t'ishte skandal, ka thënë Ermali. Aktori gjithashtu ka folur për lidhjen me këngëtaren Beatrix Ramosa duke thënë që e ka njohur që të vogël dhe e di që është një vajzë e mirë. Ai theksoi se nuk ka komentuar fare me Trix, ndërsa shtoi se e ka kuptuar si ishte thjesht një shaka që nuk ishte të bënte me të. Trixën e njoh që kur ka qenë vogël, e njoh familjen, tezën dhe çdo këngë. E di që është vajzë shumë e mirë. Ndoshta nga që ka qenë gjithmonë në përkujdesin e familjes, ndonjëherë pëlqen që në kuptimin e mirë të fjalës po e them të llastohet. I shkon ky, por besoj se e ka kuptuar që nuk ishte për të. Nuk kam folur me të, por jam i sigur që nuk ka ndonjë fjalë kundrejt meje, sepse e di shumë mirë që nuk e kam pasur për të. Kemi një problem, është një sfidë me Borën. Uroj që të na shikoj dhe të ndryshoj mendimin e saj. Nga që u bë kjo zhurmë, është rritur Tangërliku dhe ka një çmim më të lartë Bora Zemani tani. I bëj thirrje të shikoj edhe një ofertën se ndryshe folëm në fillim dhe ndryshe pas Big Brother. Borës i është rritur çmimi, ka thënë në fund Ermal Mamaçi për Borën. Thank you.